Përshëndetje të dashur pjesëmarrës të këtij trajnimi. Për të shënuar emrin tuaj dhe për të vendosur shenjën në hartë, duhet të veproni në këtë mënyrë. Duhet të klikoni tek Alice dhe më pas Add Marker dhe do të shikoni se do t'ju hapet një faqe e tillë në të cilën ju duhet të plotësoni. Duhet të vendosni emrin tuaj. Duhet të shënoni emrin tuaj të vendit ku ndodheni, emrin e shkollës, dhe ju do ta zgjidhni. Mbasi e keni vendosur dhe lokacionin e vendodhjes së shkollës tuaj, se të vendit që dëshironi të vendosni, mund të zgjidhni ngjyrën e shenjës tuaj, e cila mund të jetë e ndryshme, dhe ju mund të zgjidhni një ngjyrë vendosni një ngjyrë jeshile. Nëse dëshironi që të jepni detaje, atëherë duhet të bëni të shkruani dhe informacione të ndryshme. Nëse dëshironi që të vendosni kontaktin e emailit ose website-in në të cilën ju dëshironi që ta vendosni në hartë, mund ta plotësoni. Gjithashtu mund të vendosni foton tuaj duke klikuar zgjidh një foto, dhe në këtë kohë do të zgjidhni një foto nga desktopi juaj. Dhe mund të zgjidh një foto për ta vendosur. Atëherë do kthehem në desktop. Ose nëse nuk dua që të zgjidh këtë foto, mund të vendos një foto tjetër. Nëse dëshironi që të vendosni zërin tuaj, mund të vendosni zgjidh ose një video, mund të zgjidhni sërish. Nëse jo, ose video të ndryshme në cilë mund të prezentoni ndonjë punim tuaj që ju duket interesant. Mbasi keni plotësuar vendodhjen, detajet e ndryshme, rolin tuaj ose informacionin që mendoni, mund të vendosni foton tuaj të cilën e zgjodhët, dhe në këtë rast do të vendosni në momentin që ju e keni vendosur, keni klikuar submit, atëherë do të shikoni që në hartën tuaj do të jetë vendosur harta, dhe po të klikojmë mbi të, ju do të shikoni informacionin e çdo pjesëmarrësi. Kjo është mënyra për të vendosur shenjën në hartë. Duke ju uruar suksese, shpresoj që të gjithë ta plotësoni këtë fazë dhe të merrni 5% të realizimit të kursit. Mirë takofshim në aktivitetet e tjera.